Gjykata e Tiranës ka urdhëruar që sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi të sillet forcërisht në gjyqin ku po shqyrtohet dosje Babalja. E njëjta masë është kërkuar edhe nga prokurorët, pasi sipas tyre Bardhi është njoftuar dy herë për të dëshmuar në këtë gjyq, por nuk është paraqitur. Gjithashtu prokurorët e çështjes kërkuan shoqërimin me forcë dhe të prokurorit të krimeve të rënda Besim Hajdar Mataj, po kjo kërkesë nuk u pranua nga kryetari i seancës. Gjykata vendosi të njoftojë sërish seancën tjetër, si dhe i ka kërkuar drejtuesit të prokurorisë së krimeve të rënda të vënë në dispozicion informacione për angazhimin e Hajdar Matajt gjatë ditës së sotme rreth orës 12. Kjo pasi prokurori paraqiti në seancë një shkresë, ku thoshte se nuk mund të paraqitej për të dëshmuar, pasi ishte i angazhuar në një gjyq tjetër në gjykatën e krimeve të rënda. Këtë herë pritet të dëshmonte edhe gazetari Ylli Rakipi, i cili gjithashtu nuk ishte paraqitur për shkak se ndodhej jashtë shtetit. Gjykata vendosi të lajmëronte sërish Rakipin, duke e vënë në dieni për seancën e radhës. Tre shtetasit e mësipër pritej të dëshmonin në gjykatën e Tiranës për të ashtuquajturën dosja Babalja. I pranishëm në seancë ishte i pandehur Fredi Alizoti. Kjo dosje mori një bujë politike vitin e kaluar, ndërsa të pandehur kanë përfunduar dhe ish deputeti Ervin Saljani, gazetari Etmir Oldashi dhe Albert Veliu, i ashtuquajturi me Novkën Babale. Seanca e radhës u la për në 3 shtator.